770 milion euro është dëmi ekonomik që institucionit publike i kanë shkaktuar budgetit të shtetit, vetëm në zërin të ardura në shpenzime, dëmi për logaritet në rreth 13 milion euro. Si pas logaritive të bëra nga auditi, këto paregullësi kanë pasur efekt negativ prej 88.5 miljard lekësh. Si pas këllëshë, pasoja ekonomike, i referoj dhe të shpërblimit monetar të një individu se subjektit që i shkaktojt entit shtetëror të audituar në lidhje me veprime ose mos veprime në cënim të disiplinit disiplinës financiare dhe kuadrit regulator. Ndërsa efekti negativ në performansën e subjekteve në në auditim, ku referojit efekteve negative të konstatuara në administrimin e fondeve publike dhe menagjimit, por cilat janë fushat me shkeljet më të larta, por nëse u referojmi të dënave të publikuara nga kontroli larti shtetit, shkeljet të këta ardura dhe kategorizuar si dëm ekonomik, është ajo e shqitjes, blerjes dhe dënjes me qira të pasurisht të së pari. Ndërsa sajta takon dëmit ekonomik në shpenzime, fushat që mba rekordin, është ajo investimeve dhe pasaj vim pagat sigurimet dhe shpërblimet. Ndërsa një fush tjetër, me shkelje të mëdha, është edhe ajo e zbatimit të legislacionit atimor në qeverisjen lokale. Shkeljet e konstatuara nga kontroli larti shtetit nuk përfshin të gjitha institucionet e administratës publike, por vetëm ato që janë audituar si pas programit të parashikuar. Auditimet janë zhvilluar në 205 subjekte, duke përfshirë institucionet i qeverisjes qëndrore e rajonale, ku si pas këllëshës në institucionet audituara, vetëm gjatë periodës janar djetor 2022, këllëshë adresoj gjithsej 5.420 rekomandime.